Do të rikthehemi pas kësaj shkëputje publicitare për të vazhduar me një tjetër personazh, një ndër fashionistat më të reja të botës së modës virtuale. Përveç studimeve të saj në fushën e drejtësisë, ajo gjen kohë të postojë edhe veshjet e saj, të cilat i ndan me miqtë shumë të rrjeteve sociale. Ajo çka e bën të veçantë personazhin ton është kompozimi që ajo i bën veshjeve, duke i kombinuar me aksesorë që mund t'i pikasim lehtë. Shia e hollë për veshjet trendy dhe ato më klasike me një buxhet të pranueshëm e kanë bërë atë të ndiqet nga një numër i madh admiruesish. Se si nisi kjo eksperiencë për të dhe se nga frymëzohet për të bërë kombinimet e veshjeve, çfarë këshillash do të ndaj me publikun, ndjekim intervistën në vazhdim me Angelina Kotorin. Të kesh një blog sot është bërë trend, por jo të gjithë kanë sukses në nismën e tyre. Angelina është njëra nga ato vajza që blogun e saj e ka bërë shumë të klikuar në internet, duke dhënë këshilla mbi veshjet dhe aksesorët që kombinohen në harmoni për një event apo në jetën e përditshme. Ajo vazhdon studimet për drejtësi, por duket se prioritet është pasioni i saj për modën. Çdo ditë do ta shohim me një veshje ndryshe, por e kuruar dhe me stil të veçantë, të cilin e kërkon në detaje. Jam këtu me Angelina Kotorin. Angelina, përshëndetje. Përshëndetje, Eva. Faleminderit që pranove ftesën për që në Lizon. Që më ftove dhe më bëre pjesë e misionit tënd. Në fakt, të jesh një blogere në Shqipëri është ende diçka e veçantë. Si lindi kjo ide për të hapur një blog? Në fakt, unë kam thënë dhe në intervistat të tjera dhe po e them sërish që për blogun këm gullin shumë i keshat e mija, më të për të afërmit e mi, që në fakt ka patur dhe ndjekës në Instagram që më shkruanin, numër shumë i pak, normalisht sepse atëherë nuk kam patur shumë follower, sa të them, dhe më kërkonin të postoja më shumë foto, të jepja më shumë detaje për veshjen, për lukun tim, por Instagrami nuk të lejon që ti të edhesh të paktën, ose e mendoj unë kështu, të edhesh të paktën më shumë se 2-3 foto dhe të flasësh gjatë. Prandaj pse jo të hapja një blog, me këtë më ndihmoi një mikesha ime, hapa blogun, bëra postimin e parë, postimin e dytë, e parë që pati një influencë tek ndjekësit e mi, dhe numri filloi të shtohej, pasi besoj e klikonin linkun që është tek biografia e Instagramit dhe e pëlqyen. Dhe duke parë që u pëlqye, u klikua, pse jo, e vazhdova. Po në fakt për ata që nuk e kanë klikuar ndoshta blogun tënd edhe të dinë se kush je, por nuk e din se çfarë për çfarë flet ky blog. Çfarë mund ta thuash më tepër për të? Shumë bukur. Blogu pra përfshin të paktën një postim përfshin 15 deri në 20 foto. Një veshje kapet në detajet duke nxjerr edhe unazat, orën, këpucët. Pra çdo detaj, çdo detaj mundshëm i një veshje dhe mbi të gjitha unë në disa prej postimeve flas edhe për çmimet që i kam bler, që janë çmime shumë ekonomike dhe besoj kjo e ka bërë edhe blogun më të klikuar kur e shtja kam idenë dhe mënyrën si ta kombinojmë një veshje. Nëse dikush nuk ka këtë xhaketën me gura, unë jap një opsion si ta veshë këtë veshje pa xhaketën me gura në blog. Bëj një ndërthurje. Dhe tani kote fundit më duhet të them, kam gjetë një opcion të ri në blog, postim njërë një javë të pak të ndopostoj, një tip guide për shopping, që kundi ndjekësit e mi mund të klikojnë në blogun tim dhe të shofin të rejat më të fundit të modës, dhe në cilat dyqane të gjenë ata. Sa rëndësishme është të kesh një blog, duke pasur parasysh në Shqipëri nuk janë shumë popullor, nuk janë shumë të njohur, si e pritën nga fansat e Instagramit që më pas kaluan edhe ndjekës të blogut? E pritën shumë mirë në fakt, edhe që e thash, dhe kjo gjë më bëri që unë të vazhdoj të postoja, pasi unë në fillim thash okay, po e provoj, të postoj njërë dyrë, në qofse nuk klikohet dhe nuk shof një interes, do e lë me aqë, sepse normalisht interesi njerëz dhe më më faqë më kënajsi, duke që nëse mora klikime, më faqë gëgja kënajsi, vazhdova dhe postova. Edhe kjo është, si të thuash, po, filluan dhe të më shkruan një gëgja pas edhe për pjesën që po prit, po së të më te për, në qëse unë hedh një veshje në Instagram, thjesht një foto, më shkruaj në privat dhe më kërkojnë që atë foto të azjeroj më te për në blog. Edhe është edhe kjo pjesë pas taj që ju jap edhe mundësin, në qëse një veshje duan të flasë më te për duhet të klikojnë blogun. Por ata që nuk e kanë klikuar, ju sugjeroj ta klikojnë. Sa shpesh poston, sa shpesh e updaton blogun? Shumë shpesh jo në fakt. Shumë shpesh jo, mund të them njërë në 10 ditë në base, njërë në 10 ditë po, dhe ndërsa në Instagram ditë për ditë, dyre në ditë. Në fakt, fotot që ti poston në Instagram dhe në blog janë të gjitha profesionale. Si e zgjidh të pjesën e fotografit, jam kurioze, sepse të paguash një fotograf për çdo set? Ma mundja kushton pak? Në fakt, për këtë pjesë më duhet të falenderoj babin tim,
që shqyqyr më bleu aparatin që e kisha ndër, një aparat profesional. Falenderoj babin. Dhe falenderoj babin. Dhe mi keshat e mija mi bëjnë fotot. Nuk e kam atë luksin, si që mund të kem vlogërit e huaja, ose dhe shqiptare, absolutisht që të ke një fotograf nga mbrapa, të ju bëj fotot gjatë gjithë kohës, edhe më duhet të them dhe fotot që bëj unë nuk janë të realizuar 100% si që unë i dua. Pasi bëjnë nga mikeshat e mija, bëjnë me një aparat standart, lente standarte, pa Photoshop, pa... edhe janë thjesht foto standarte, por aparati është çdo gjë. Në që leja ti ndërkohë vazhdon edhe studimet në fakultetin e drejtësis, pa. Si gjën kohën për të marrë edhe me blogun edhe me studimet? Në fakt, këtë vit kam favorin si jam në master, vit i par master, edhe duke qënë se masteri e ka pak orarën bas dite, vonë, unë zgjerë në mëngjes, pi kafe në mëngjesit, edhe gjatë dite se organizoj për të bërë fotot. Edhe është pak e thjesht kjo pjesa, edhe duke qënë se unë e kam pasion, fotografin, veshjen, modën, në tërësim, sigurisht është primare për mua dhe shkollën, okej, okay, babi isha las për të gjongë këtë shkollën dhe dhej pak bazdore, por që ja dalë, ja dalë. Po, për të bërë një lidhje ndërmjet një stili zyrtar që duhet ketë një avokate, në fakt, një avokate që një ti një ditë do të bëhesh, mbas marimit studimeve, dhe blogërës që duhet cilin do shtaj tendencat e reja, një stil pak më të çmendur. Shpresoj mos të më penalizoj në punë kjo gjë. Nuk e di sa zyrtare mund të qëndroj dot si avokate, nuk e di a mund të rri dot me atë këmishën e bardhë, pantallonat të thjeshta. Besoj se gjithmonë do jetë një detaj që do më ndryshoj, edhe kur unë të jem zyrtare. Para se të hedhësh foto në blog ose në Instagram, a ke ti në një vend nga i cili inspirohesh? Më duhet të them që ka shumë blogerë të mirëfillt që unë të inspirohem, nuk ka, ja, mund të them janë 2-3, por nuk është një inspirim i mirëfillt, pasi unë inspirohem dhe nga faqet e modës, duke klikuar aty dhe aty mund të jetë përfshirë të gjitha blogerët, unë mund të marr një detaj, një fund që më pëlqen dhe përse jo unë ta stiloj në bazë të trupit tim, në bazë të stilit tim. Edhe unë këtu dua ta sqaroj pak më tepër për të bëj thirrje të gjitha gocave në momentin që inspirohen nga diçka, mos të inspirohen dhe ta bëjnë kopje. Më duhet të them kopje, por të paktën të marrin atë detaj dhe ta ndryshojnë në bazë të stilit të tyre, pasi stili është ajo që ty të bën unik, jo kopja. Çdo kush inspirohet, madje mund të them që inspirohemi nga një manikin në një dyqan të thjeshtë, por mund ta përshtasim në stilin tonë. Të qepësh, në fakt është diçka shumë e mirë, pasi ti bën si të thuash një linjë tënde, në garderobën tënde ekziston linja jote, dhe nëse shumica e rrobave të mia mund të jetë linja ime në thonjza. Për arsye se ato janë të stiluara nga unë, dhe pse mund të jenë të qepura nga dikush tjetër, por idet janë të mia dhe po të më bëhet shumë qefi që po arri dhe më në t'i qep. Madje kam bërë edhe një kurs 3 mujor, kurs profesional të rroba qepsis dhe modelim. Dhe nga jo kam mësua pak më shumë materialet e copave dhe nga pasion një matë që kam patur për rroba qepsin, për modën. Dhe që 3 muaj, me qënë sa që ishte kursi, të mirja vesh më shumë. Se në mos në fund të fundit të bëhet një të apësh një dyqan një ditë, të apësh një vend tëndin, ku ti mund të inspirosh të tjerët me stilin tënd. Dhe i tani ndjehem e kënaqur me kaq sa bëj dhe nuk kam menduar akoma për më vonë. Për më vonë kam idenë që duhet t'i kushtoj pak rëndësi dhe profesionin që po zgjedh. Nuk e diet, por një plan bazë nuk e kam akoma. Cilat janë disa nga tendencat e fundit? Tendencat e fundit, gurat edhe xixat, në qoftë se më parë unë mund të kem hedhur pa fund xixa, gura nga garderoba dhe tani the mamit apse mi penduar që pse janë rikthyer fuqishëm. Mëndafshi është rikthyer fuqishëm ose mund ta quajmë ndryshe materiali velvet. Është rikthyer fuqishëm dhe të siluara si pjesa ku më pëlqen më shumë, që janë zbizhama. Të dalësh në rrugë duke pi kafe në mëgjesit ose të dalësh me një gotë verë e veshë me bizhama është për mua është perlë, edhe pse në Shqipëri nuk vjetër e shumë në rrugët e Tiranës më sakt, por që kemi gurat, kemi teminat, kemi ngjyrat e forta, jo vetëm ngjyrat e tokës, do guxojmë pak edhe me ngjyrën e verdhë, portokalli. Domethënë, ky sezon na lejon të veshim të gjitha ngjyrat. Si mendon ti se vishen të rinj shqiptar në ditët e sotme? Rritet sociale në fakt na kanë ndihmuar goxha. Dhe na kanë kthyer pak me këmbë në tokë për sa i përket veshjes dhe kam parë një përmirësim kohët e fundit. Shoh dhe që ka disa që nuk ndryshojnë, por të gjithë do njësoj, por ka përmirësim në fakt. A ka diçka që ty vërtet acaron kur e shef dikujt veshur pra në brezin tënd? Si di mbas ato takat që i veshin që në mëngjes akoma nuk ka ikur kjo?
Shof tek shkolla e motrës vogël, shkolla e mesme që shkojnë me tualet, po futem te make-up-i tani në fakt. Po me make-up të veshura, okay, un po them që gurat janë në mod, po mos i vishni në shkollë, mos i vishni në mëngjes. Falenderoj që ishe në VIP zonë. Faleminderit.